Pastrimi i pjesëshëm i kanalit të ujrave të larta duket se nuk ka zgjidhur çështjen e ndotjes në shkozet të Durrësit. Disa ditë më parë ndam lajmin e mirë se bashkia më në fund i hodhi sy tek problematika e trashëguar e kanalit në zonën e shkozetit. Por pamje tregojnë se situata në vend është ende problematike. Kanali ujrave që kalon në shtëpi të banuara është në gjendje alarmante. Mbetje plastike, kartone, pajisje të ndryshme që hidhen në këtë kanal janë jashtë çdo standardi mjedisor dhe ato të higjienës sanitare. Banorët e zonës janë të shqetësuar për sa i përket situatës, pasi temperaturat janë mjaft të larta ditët e fundit. Kanali 4 kilometra i gjatë ka shërbyer për mbledhjen e ujrave të larta, të cilat shkarkoheshin në hidrovor, ndërsa problematike është bërë situata se aty hidhen dhe mbetjet. Banorët e Shkozetit kërkojnë që autoritetet të ndërryjnë sa më parë.